Mbrëmë të nderuar të shikues, nisim edicionin qendror të lajmeve. Do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, si dhe vetëm pas pak, Sadik Malaj, nga operatorët turistik, do t'i ftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetares Klara Dervishi. Holanda dhe Çekia janë dy vende të cilat mund të pengojnë marrjen e statusit kandidat për Shqipërinë. I pranishëm gjatë një studimi për integrimin evropian të Shqipërisë, ambasadori i Holandës në Tiranë deklaroi se vendi i tij ende nuk ka një qëndrim të qartë për dhënien e statusit kandidat për vendin tonë. Ndërkohë, në mediat çeke ende përflitet për mundësinë e bllokimit të statusit për shkak të konfliktit që ka vënë dyn me kompaninë çeke ČEZ. Bashkimi Europian është si një shtëpi me kopsht dhe Shqipëria ndodhet jashtë gardhit. Duket se kjo është fotografia e realitetit Shqipëri BE në këtë periudhë të nxehtë dëshirash dhe emeritash. A do ta marrë më në fund Shqipëria statusin kandidat këtë qershor? A ishte i drejt vendimi i dhjetorit 2013? A ka rënë mbështetja për integrimin në BE? Sa optimist janë shqiptarët për të ardhmen e tyre europiane? A dysë për të 11-in vit radhazi ka sjell perspektiva europiane e Shqipërisë? Perceptime dhe realitetet të këtij viti, të lidhura ngushtë me procesin e integrimit, një studim ky në bazë vjetore. A do ta marrë Shqipëria statusin e vendit kandidat në qershor? Këtu unë kam titulluar ndoshta gjithë prezantimin që ne jemi kokëfort dhe optimist. Vit mbas viti ne i pyetim qytetarët dhe ata në fakt gjithmonë kanë qenë përgjigja kryesore ka qenë po dhe është një rritje në fakt në optimizmin e tyre për sa i përket qershorit në krahasim me vitet e kaluara. Ky do të jetë një hap dhe një vendim në rrugën e duhur i Këshillit Evropian për të dhënë një forcë tjetër shtytëse integrimit evropian në këtë vend. Jashpër ka qenë në deklaratat e tij përfaqësuesi Friedrich Ebert Stiftung në Tiranë, Frank Hentsch. Sipas tij, antarësimi është një punë e brendshme e Shqipërisë. Mainly a result of internal work in Albania. Antarësimi do të jetë punë e brendshme e Shqipërisë. Ka disa gabime, këtu injorohet dialogu. Kur nuk bëni dialog në shtëpi, mos prisni dialog në Bruksel. Nëse nuk zbatohen rregullat dhe nuk punohet fort, rruga drejt bashkimit evropian do të jetë e vështirë dhe e gjatë. Një frikë ekziston, tashmë prej muajsh. A do të blokojnë sërish vendet skeptike? Ambasadori i Hollandës në Tiranë, Martin de la Bey, deklaroi se Holanda ende nuk ka një qëndrim të qartë për Shqipërinë. Kjo deklaratë e ambasadorit duket se e lë sërish të trazuar situatën për të dalë në konkluzione edhe më të sigurta. Holanda nuk ka një qëndrim të qartë për Shqipërinë. Ministria e Jashtme do t'i përcjellë propozimin parlamentit më 17 qershor. Bazuar në këtë oqean komentesh dhe opinionesh, nëse do të merret statusi këtë herë apo jo, frikemi nga pyetja, a do të na pengojë Çekia këtë herë në marrjen e statusit kandidat? Pritet për të parë, ky është një lajm i fundit. Unë nuk do doja ta besoja, këtë zhvillim krejt të ri. Nuk është një skenar që ti duhet ta besoj, por gjithsesi do duket një hap jo i drejtë në fakt nga qeveria çeke, por kjo mbritet për të parë. Ndërkohë gjatë ditës së sotme, sekretari i shtetit për çështjet me Bashkimin Evropian Thomas Proza, lidhur me një bllokim të mundshëm të Çekisë për statusin kandidat të Shqipërisë, deklaroi se vendimi nuk bazohet në një çështje të caktuar, sikurse është edhe çështja e ČEZ shpërndarje, pasi ka disa rregulla bazë që duhen ndjekur nga çdo shtet i Bashkimit Evropian. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama shpreh se Shqipëria ka plusuar të gjitha kërkesat e Bashkimit Evropian për marrjen e statusit kandidat. Sipas kreut të qeverisë, Bashkimi Evropian nuk ka më justifikim për të refuzuar statusin më 23 qershor. Kur në ndajnë vetëm dy javë nga përgjigja Proze kundër marrjes së statusit të vendit kandidat, kryeministri i vendit Edi Rama shprehur edhe njëherë se Këshilli i Evropës ka pasur në dispozicion kohën e mjaftueshme për të vërtetuar rezultatet dhe reformat e qeverisë. Nga takimi me studentët, Rama theksoi se majoranca ka arritur kërkesat dhe tani pritet vetëm përgjigja përfundimtare e Këshillit të Evropës. Dhe herë Këshilli nuk ka asnjë justifikim të mundshëm në raport me vetë Shqipërinë. Sepse ajo që Këshilli kërkoi në dhjetor ishte pak më shumë kohë. Për të thënë, a është qeveria e Shqipërisë garanci se çfarë u pa në muajt e parë vazhdon pa probleme në vijim, apo muajt e parë ishin vetëm flak kashte? Dhe ne ja dolëm kësaj. Mëtej, në fjalën e tij, Rama është ndalur edhe tek reformat në arsimin e lartë duke theksuar domosdoshmërinë e konkurrencës së barabartë të bazuar në merit në universitete. Universitetet duhet të hyjnë në sistem konkurrencë të barabartë. Nuk duhet të ketë më universitete private dhe shtetërore, por duhet të ketë vetëm universitete publike. Universitete publike që financohen nga shteti, universitete publike që financohen nga privat. Që të ndodhi kjo, duhet një sistem akreditimi besueshëm, një agjenci akreditimi ndërkombëtare që
sot, i bazë në kriterive se kush e meriton dhe kush nuk e meriton. Rama ka spjeguar edhe arsyem se qeveria ka marrë borxh nga fondi monetar ndërkombëtar me argumentin se kjo lëvizje u bë me qëllim shlyerjen e borxheve ndaj kompanive që kanë kryer punë publike. Me gjithë pozitivitetin e treguar nga qeveria shqiptare, ministrat e saj vazhdojnë lobimin me vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Gjatë takimeve me ministren e integrimit Klajnda Gjosha, ministri i shtetit për çështjet europiane David Lidington kërkon prova për standardet e Shqipërisë, ndërsa ministri Tahiri konfirmon mbështetjen e Italisë. Në kuadrë të lobimit të qeverisë shqiptare për statusin kandidat ministre integrimit europian, Klajda Gjosha ndodhet për një vizit zyrtare pune në mbretërinë e bashkuar. Ajo mbylli takimet e planifikuara me ministrin e shtetit për çështjet europiane, David Lidington, dhe ministrin e shtetit për çështjet e drejtësisë dhe të drejtave civile, Simon Hughes. Në fokus të takimeve ishin reforma që do të ndërmerren në funksion të zhvillimit të vendit dhe progresit në agjendën europiane. Lidington u shpreh se Anglia mbështet politikën e zgjerimit në bashkimin europian dhe aspiratën e Shqipërisë për të qenë pjesë e unionit. Ndërkohë që edhe kryeministri Edi Rama së bashku me ministrin e jashtëm Ditmir Bushati pritet të nisen për në Francë. Më herët në një takim me studentët ai deklaroi se nuk ka arsye për shtyrjen e statusit. Mbështetja për integrimin e Shqipërisë vjen edhe nga ministri i brendshëm italian Angelino Alfano. Sipas tij, Italia do të lobojë që Shqipëria të marrë statusin e vendit kandidat për në Bashkimin Evropian. Këtë deklaratë ministri Alfano i bëri gjatë një takimi me ministrin e brendshëm shqiptar Sajmir Tahiri, i cili ndodhet në Itali për një vizitë pune. Kandidatura e Jean-Claude Juncker për presidencën e Komisionit Evropian ka detyruar udhëheqësit e Suedisë, Gjermanisë, Britanisë dhe Hollandës të zhvillojnë një takim në Stockholm të Suedisë. Edhe pse janë mbledhur për të diskutuar mbi reformën evropiane, duket se çështja kryesore për të cilën do të diskutohet në takimin e krerëve të qendrës së djathtë nga Suedia, Gjermania, Britania dhe Hollanda në Stockholm, do të jetë lideri i Komisionit Evropian. Një luftim kok në kok i mendimeve ndryshe ndaj liderit Jean-Claude Juncker, midis kancelarit gjermane Angela Merkel dhe kryeministrit britanik David Cameron. Ky i fundit po përpiqet të tërhiqë sa më shumë krerë kundër kandidaturës së ish-kryeministrit të Luksemburgut. Cameron theksoi se ka mbështetjen e gjitha partive kryesore në Mbretërinë e Bashkuar për të kundërshtuar emërimin e Juncker. The leaders of Europe, we should be the ones to choose. Liderët e zgjedhur në mënyrë demokratike të Evropës duhet të jenë ata që zgjedhin se kush do të jetë në krye të këtyre institucioneve, dhe jo të pranojnë një proces për të cilin kurrë nuk kemi rënë dakord. Nuk duhet të ndikohemi nga zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Kancelaria gjermane Angela Merkel rithekson mbështetjen e saj për Jean-Claude Juncker pas takimit me udhëheqësit e Bashkimit Evropian në Stockholm. Juncker ist unser Spitzenkandidat für das Amt des Kommissionspräsidenten. Për mua, Jean-Claude Juncker është presidenti i Komisionit Evropian. Kjo është ajo që kam deklaruar në Gjermani dhe kjo është ajo që kam deklaruar këtu, por kjo nuk duhet të jetë tema kryesore e bisedimeve tona. Juncker i pyetur nga gazetarët nëse do të ishte ai presidenti i ri, duket se ende nuk ka një përgjigje. Mr. Juncker, are you certain you'll be Commission President? I don't give interviews now. Zgjidhjet enigma qeveritare në Kosovë, ndonëse PDK është partia e parë në zgjidhjet e parakoshme parlamentare, kreu i saj Hashim Thaçi nuk do të mund të vazhdoj të qeverisë vendin. Kjo, pasi partitë e tjera kanë vendosur të bëhen bashkë në një koalicion kundër kryeministrit ende në detyrë Hashim Thaçi. Ramusha Radina do të jetë kryeministri i ri i Kosovës, posti presidenti i kryetarit të kuvendit do të takojë lidhjes demokratike të Kosovës dhe Nismar për Kosovën do të ketë postin e zëvendës kryeministrit. Kjo është marrëveshje e rritur nga partitë opozitare në vend, duke i dhënë në këtë mënyrë një mandat të tretë kryeministrit Hashim Thaçi, pavarësisht fitore në zgjedhjet e së dielës. Në deklaratën e përbashkët për shtyp qeveria e shpresës do të punojë për zhvillimin ekonomik të Kosovës, hapjen e vendeve të reja të punës dhe luftën ndaj krimit të organizuar dhe korrupsionit. Mëtej, shprehet angazhimi për të punuar drejt antarësimit të vendit në NATO dhe Bashkimit Evropian. Në bazë të ligjit zgjedhor, partia e parë mandatohet për formimin e qeverisë së re, por nëse Partia Demokratike e Kosovës nuk siguron dot shumicën e nevojshme për formimin e kabinetit të ri, mandatimi i kalon automatikisht partisë së dytë më të votuar. Në këtë rast, Lidhjes Demokratike të Kosovës, pjesë e koalicionit, do të jenë edhe minoritetet dhe të gjithë do të kenë 69 deputet në Kuvendin e Kosovës. Marveshja arritur me skrerve të opozitës për krimin e kabinetit së ri qeveritar është kritikuar ashpër nga numri 2 i Partisë Demokratike të Kosovës Ajredin Kuçi, i cili ka hedhur dyshime mbi ligjshmërinë e saj, ndërkohë që partia e cila nuk e ka konfirmuar praninë e saj në kabinetin e ri qeveritar, vetë vendosja ka konfirmuar se nuk do të bashkohet me Partinë Demokratike të Kosovës.
Me njërë pas arritjes së marrëveshjes mes liderëve opozitar për krijimin e një qeverie të re pa Partinë Demokratike të Kosovës, e cila është dhe fituesja e këtyre zgjedhjeve, ka reaguar dhe numri 2 i saj Redin Kuçi. Ai ka shprehur opinion se vullneti i zgjedhjeve nuk mund të ndryshohet me marrëveshje, duke u shprehur dhe kritik për lishmërinë e saj. Më qetë është treguar kryeministri detyra Shim Thaçi, ai foli vetëm për suksesin e procesit zgjedhor, duke mos pranuar të komentojë marrëveshjen opozitës. Nga ana tjetër, lideri i lëvizjes së vendosjes Albin Kurti tha se kjo forcë politike ka vënë kriteret e saj për të mbështetur qeverinë emergjente, ndërkohë që ka konfirmuar se nuk do të bashkëpunojë me Partinë Demokratike të Kosovës. Lëvizja vetëvendosje nuk hyn në bisedime për ndarjet posteve. Për ne është i rëndësishëm koncepti dhe programi qeverisës, dhe ne ende nuk jemi në atë fazë. Nuk jemi marrë vesh për kryeministra e postet e tjera, qofshin ato ekzekutivës e të tjera. Ne jemi marrë vesh që asë njëri prej nesh nuk do të hy në koalicion me Thaçin. Partia Demokratike e Kosovës doli partia e parë në zgjedhjet e 8 qeshorit, por nuk arriti dot të marrë numrat për formimin e kabinetit të ri. Një ngjarje tragjike ka tronditur sot krye e qytetit, 23 vjeçare Iris Belba, studente ekonomikut, ka rënë sot nga kati 15 i Sky Tower në rrethana të paqartë. Policia dyshon për vetvrasje, por nuk përjashtohen edhe pistat të tjera. Një vajzë 23 vjeçare ka ndëruar jetë pasi ka rënë nga kati i 17 i Sky Tower në krye qytet. Ngjarja rëndë ndodhi në zonën e Ishbllokut, ku viktima identifikuar si Iris Belba ranga kati 17 godinës në rrethana ende misterioze. Mësohet se reja nga qyteti i Fierit ishte studente e fakultetit e ekonomisë në Tiranë. Sipas të dhënave nga vendi i ngjarjes, bëhet me dije se viktima ka qenë vetme në momentin e rënjes nga ndërtesa, ndërsa dëshmitarët dhe policia thonë se 23 vjeçaria ndodhej në pjesën e pasme të lokalit në momentin e rënjes. Banorët, të cilët ndodheshin në vendin e ngjarjes, shprehen të tronditur teksa pan me sytë e tyre rënjen e vajzës, e cila fillimisht u përplas me një shtyllë ndriçimi për të përfunduar më pas në trotuar. Ekspertët e policisë mbërritën menjëherë në vendin e ngjarjes, të cilët kryen veprimet hetimore për të hedhur dritë mbi shkaqet e rënjes fatale për jetën e studentes. Ende nuk është dalë një përfundim konkret, por paraprakisht policia shprehet se ngjarja mund të ketë ndodhur aksidentalisht, pa përjashtuar edhe pista të tjera. Për të pasur një ide më të qartë rreth ngjarjes, është bërë mundur edhe sekuestrimi i pamjeve filmike të godinës, ndërkohë që trupi i viktimës ka qëndruar për më shumë se 30 minuta para ndërtesës së Sky Tower në pritje të ekzaminimeve mjekësore. Prokuroria njofton ngritjen e grupeve të hetimit për krimet kibernetike në qytetet kryesore të vendit. Ky lloj hetimi do të realizohet fillimisht në prokuroritë e rrethëve gjyqësore Tiranë, Durrës, Elbasan, Vlorë, Fier, Korçë, Shkodër. Qëllimi do të jetë ndëshkimi i të gjithë personave që ndërhyjnë në të dhënat personale në rrjetet sociale, teknologjike apo bankare. Do të ndëshkojnë të gjithë ata që ndërhyjnë në të dhënat personale në rrjetet sociale, teknologjike apo bankare. Kjo u bë mundur fal urdhrit për funksionimin e sektorit të hetimit të krimit kibernetik, firmosur nga prokurori përgjithshëm Adriatik Lalla. Ky urdhër ka për qëllim eliminimin e ndërhyrjeve në rrjetet personale, ndëshkimin e personave që bën këto shkelje, si dhe hetimin e njësive të veçanta për veprat penale të krimeve kibernetike dhe të tjerave që lidhen me to. Me hyrjen në zbatim të këtij ligji, fillimisht do të ngrihen strukturat të posaçme pranë 8 prokurorive të rrethëve, përfshirë këtu edhe prokurorinë e krimeve të rënda, të cilat do të ndjekin krimet kompjuterike, ku përmendim shpërndarje kompjuterike materialeve pro gjenocidit ose krimeve kundër njerëzimit, kanosje me motive racizmi ose ksenofobie nëpërmjet sistemit kompjuterik, shpërndarje materialeve raciste ose ksenofobike nëpërmjet sistemit kompjuterik, fyerje me motive racizmi ose ksenofobie nëpërmjet sistemit kompjuterik, mashtrim kompjuterik, falsifikim kompjuterik e të tjerë. Ky lloj hetimi do të realizohet fillimisht në prokuroritë e rrethëve gjyqësor Tiranë, Durrës, Elbasan, Vlorë, Fier, Shkodër dhe Korçë. Koncepti i krimit kompjuterik, që është përpunuar nga Prokuroria Shqiptare, bazohet në Konventën e Budapestit, sipas së cilës në këto vepra penale përfshihen jo vetëm veprimet me kompjutera, por edhe ato që lidhen me ndërhyrje në të dhënat, përfshirë ato personale në rrjetet sociale, si dhe në rrjetet të tjera më të gjëra. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta vion vizitën e tij në Kuvajt, ku së fundmi është takuar edhe me homologun e tij Marzuk Ali Al Ghanim. Në fokus të bisedimeve ka qenë rritja e investimeve mes dy vendeve. Në vijim të vizitës së tij në Kuvajt, kryetari i Kuvendit Ilir Meta gjatë ditës së sotmë u prit nga kryetari i Asamblesë Kombëtare të Shtetit të Kuvajtit Al Ghanim. Gjatë bashkëbisedimit, Meta u shpreh se Kuvendi mbështet fort forcimin e bashkëpunimit mes Shqipërisë dhe Kuvajtit. Ne po shohim përpara për intensifikim të marrëdhënieve të fuqishme midis Kuvajtit dhe Shqipërisë. Ne e dim që nga historia jonë e kaluar se ne kemi marrëdhënie shumë të mira dhe ne duam që ta bëjmë këtë marrëdhënie akoma dhe më speciale. Towards our delegation
Jam i sigur se ardhmja është për para nesh dhe ne kemi vendosur që të vjojmë bashkëpunimin, që të bëjmë atë më konkret dhe dy parlamentet tona të kenë një rol të rëndësishëm në këtë qast dhe ne po shikojmë për para. Ndërkohë, gjatë një interviste për një televizion kuvajtian, kryetari i kuvendit Ilir Meta u shpreh se Shqipëria do të jetë një port për investitorët nga e gjithë bota. Jam i bindur se Shqipëria do të jetë një port shumë e rëndësishme për investitorët e Kuvajtit në të gjithë rajonin e Evropës juglindore. Përveç bashkëpunimit në fushën e ekonomisë të investimeve, në përgjithësi bashkëpunimi në fushën e shëndetësisë, të arsimit dhe kulturës është shumë i rëndësishëm për ne. Në vizitën zyrtare të Kuvajtit, kryetari i Kuvendit Ilir Meta shoqërohet nga një delegacion parlamentari i përbërë nga nënkryetari Edmond Spahu, kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Gramoz Ruçi, kryetari i grupit të Misis Shqipëri-Kuvajt Shpëtimi Drizi dhe deputeti Musa Ulqini. Prezentohet stacioni i ri i qarkullimit alternativ në kryeqytet. Bëhet fjalë për tramin e Tiranës, një projekt i mundësuar nga bashkia e kryeqytetit. Gjatë prezentimit, kryebashkiaku Luzim Basha theksoi se ky projekt do të mundësoj qarkullimin e shpejt me një çmim të përballueshëm. Kryetari i bashkisë Luzim Basha ka prezantuar projektin e tramit të kryeqytetit të linjës kombinat Kino Studio. Ky projekt ka qenë një prioritet i bashkisë për të përmirësuar transportin urban. Sipas Bashës, ndërtimi i tramit ndihmon në qarkullimin rrugor, ul nivelin e ndotjes dhe mbi të gjitha do të ofrohet me një çmim të përballueshëm nga të gjithë udhëtarët. Transporti me tram do të përgjysmojë kohën e udhëtimit. Itinerari kombinat Kino Studio do të përshkrohet vetëm në 24 minuta. Transporti me tram do të ul koston e përgjithshme të transportit në qytet dhe do të ofrojë një shërbim më të shpejt dhe më cilësor, shumë më cilësor. Do të orientoj shumë më shumë qytetarë drejt përdorimit transportit publik dhe braktisjes së përdorimit vende pa vend të automjeteve private. Kryebashkiaku i Tiranës deklaroi se ky projekt do të ketë një kosto prafërsisht 125 milion euro, ku pjesë e granteve janë kompanitë huaja. Në periudhën afatmesme. Gjykata kushtetuese shtyu për më 26 qershor shqyrtimin e kërkesës së Partisë Demokratike për shpalljen e pavlefshme të seancës parlamentare që shkarkoi nga posti i kryetares së ILDKP Zana Xhukun dhe emëroi Shkëlqim Ganin. Shkak për shtyrjen e seancës, sipas deputetit demokrat Uert Bylykbashu, u bë mungesa e përfaqësuesve të kuvendit. Ndërkohë që Partia Demokratike ka vazhduar akuzat ndaj qeverisë për emërimin e administratë të personave me probleme penale. Gjykata kushtetuese ka shtyrë për në datën 26 qershor kërkesën e Partisë Demokratike për shkarkimin e kreut të Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive, Zana Xhuka. Ky vendim është kontestuar nga Partia Demokratike nëpërmjet deputetit të saj Oert Bylykbashi, i cili është shprehur se arsyeja e kuvendit për shtyrjen e seancës së sotme ishte qesharake. Arsyeja ishte, do të thoja, qesharake, për shkak se zyrtari i caktuar me ndjekën e çështjes gjykatës kushtetuese ishte me shërbim dhe sekretarja e përgjithshme gjithashtu nuk ishte në detyrë, gjithashtu me shërbim nuk mund të autorizojë njëri tjetër. Në fakt sekretarja e përgjithshme autorizonte një zyrtar tjetër që të firmoste të gjitha aktet përfshir përfaqësimin. Më herët në ankimimin e depozituar në gjykatën kushtetuese, Partia Demokratike ka kërkuar të shpallë të pavlefshëm procedurat e parlamentit për shkarkimin nga posti i kryetares së Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit të Pasurive Zana Xhuka, me pretendimin se është shkelur parimi ligjshmërisë dhe procedurat parlamentare. Partia Demokratike ka vazhduar akuzat ndaj qeverisë për emërimin e administratë të personave me histori penale. Zëdhënësja e Partisë Demokratike Laura Vorpsi deklaroi se zyra avokatit të shtetit për Durrësin i është besuar Skerdi Laj Dalipit, një të dënuari me burg për shpërdorim detyre. Rreth një muaj më parë, gjykata e Kavajës dha vendimin për Skerdi Laj Dalipin, duke dënuar me 6 muaj burg për shpërdorim detyre në bashkëpunim. Ky është vendimi i gjykatës së rrethit Kavaj. I akuzuari për korrupsion është caktuar për të mbrojtur interesat e shtetit në zyrën e avokatit të shtetit në Durrës. I besoi avokaturën e shtetit për Durrësin, një personi që ishte nën gjykim për korrupsion. Partia Demokratike ka kërkuar ngritjen e një komisioni hetimor për emërimet në administratë, ndërkohë që parlamenti pritet të ketë këtë tente seancën e dytë të debatit, ku do të votohet ose jo për hetim parlamentar të punësimeve pas shtatorit të vitit 2013. Për deklaratat e Partisë Demokratike ka reaguar dhe institucioni avokaturës së shtetit në një njoftim për shtyp të tij, thuhet se bazuar në dëshminë e penalitetit në kohën
e emrimit në detyr, por edhe sot se Skerdilaj Dalipi është i padënuar. Njoftimi sqaron se edhe pse në muajin prill të këtij viti është dhënë një vendim nga gjykata e shkallës së parë, edhe vendimi më pas është pezulluar, Skerdilaj Dalipi ka dhënë dorëheqje në maj të këtij viti, dorëheqje e cila është pranuar nga institucioni. Sipas këtij njoftimi, çështja është në shqyrtim në gjykatën e apelit dhe deri në dhënien e një vendimi nga kjo gjykatë, Dalipi konsiderohet i pafajshëm. Vjen më tej me të tjera materiale në spitalin e Durrësit rikthehet laboratori anatomopatologjist. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa deklaron nga Durrësi se po përmirësohen në të gjithë vendin shërbimet spitalore, ndërsa udhëhi poshtë akuzat se në spitale medikamentet janë të skaduara. Ministri i Shëndetësisë Ilir Beqa deklaroi nga Durrësi se në të gjitha institucionet shëndetësore po investohet për të përmirësuar shërbimet për pacientët. Ministri ndoqi nga afër edhe instalimin e njësive të reja të laboratorit të anatomopatologjisë, një shërbim që mungonte prej kohësh në Durrës për shkak të defektit të aparaturave. Është një shërbim që rikthehet Spitalit Rajonal. Funksionimi i laboratorëve është i domosdoshmëri, është shërbim ndaj pacientëve. Për shumë vite kanë qenë detyruar të shkojnë në Tiranë për të bërë këto analiza që janë të domosdoshme për të fiksuar sakt diagnozën e tyre, por ne vlerësojmë që përmirësohet ndjeshmë dhe siguria e punës së vetë mjekëve, sepse ata janë më të sigurt në diagnozat që vënë. Ministri i Shëndetësisë, në referencë të shërbimeve të specializuara, u ndale dhe në problematikën e barnave spitalore, duke hedhur poshtë pretendimet për medikamente të skaduara. Nuk ka ilaçe të skaduara në spitalet e Shqipërisë. Një tjetër problematik e deklaruar nga vetë ministri është performanca e personelit mjekësor, ku mësohet se rreth 40% e mjekëve në të gjithë vendin nuk kanë kreditet e duhura për të ushtruar profesionin. Ansambli i valeve popullore sjell koncertin e radhës kushtuar koreografit Gëzim Kaçeli me titull Ju sjellim mjeshtrin. Koncerti pritet të sjellë një numër të madh koreografik, duke filluar që nga vallja e Tropojës, Barint e Korabit, vallja Gorancë dhe shumë të tjerë. Ju sjellim mjeshtrin është koncerti që ansambli i këngëve dhe valleve popullore i ka kushtuar koreografi të parë që themeloi grupin e valleve të ansamblit, artistit të merituar Gëzim Kaçeli, të cilit do t'i jepet edhe titulli nderi i qarkut të Tiranës. Mendova që të çoj emrin e profesor Gëzimit në qarkun e Tiranës, meqenëse se ka punuar shumë për këtë Tiranë, sepse edhe ai ishte një nga Tiranës të vjetër. Qove për të marrë titullin nderi qarku Tiranës. Unanimisht u aprovua edhe për nder të titullit që do marri, ne e tham të organizojmë dhe një koncert që këtë titull a i ta kurëzojmë me gjithë valet më të bukra që kanë ngelur në thesarin e artë të këti ansamble. Vallja e Tropojës, Barint e Korabit, Vallja Gorançe, mozaik vallesh të Shqipërisë së mesme, valle me motive të devollit e tjerë, me numra koreografik nga artisti merituar Gëzim Kaçeli, do të jenë disa nga interpretimet që ansambli kombëtar i këngëve dhe valleve popullore do të performojë për nder të tij. Ishte një nga krijuesit më të bukur, më të mirë, të them krijuesit më popullor. Edhe në ambient e kështu që punonte me kolektivin, a ishte jashtëzakonisht i dashur dhe nuk dinte të bërtiste, për çdo gjë i bënte me qetësinë e vet, ashtu siç e kishte edhe natyrën e vet. Teatri i Operas dhe Baletit mirëpret artdashësit më 11 qershor në koncertin Ju sjellim mjeshtrin, ku do të jenë të ftuar edhe këngëtarët Petrit Lulo, Mustafa Meha dhe Greta Zani. Të nderuar teleshikues, përfundon këtu ky edicion lajmesh. Faleminderit që na ndoqët. Ndërkohë ju kujtoj dhe faqen tonë zyrtare të internetit channelizuan.al, ku mund të na ndiqni për të rejat më të fundit. Këtu ndajmë bashkë, natën e mirë. Natën e mirë.